Jeni me Ditari në orës 13 në A2CNN dhe në hapësirën në vijim do të ndiqni. Gjykata e Durrësit vlerëson masën e sigurisë për të arrestuarit në lidhje me hetimet pas tërmetit të 26 nëntorit, 9 persona u prangosën dhe 8 të tjerë u shpallën në kërkim për viktimat e tërmetit në këtë qytet. Me udhëzim të prokurorit të përgjithshëm, dosjet e korrupsionit të zyrtarëve të lartë dhe krimit organizuar delegohen pranë strukturës së posaçme antikorrupsion. Mbi 24 dosje pritet të vijen në hetim dhe gjykim të prokurorisë speciale. Komisionet parlamentare kaluan draftin e paketës antishpifje, në të parashikohet që media të paguaj gjobën para se të shprehet gjykata. Shumat e gjobave do të jenë të ndryshme për portalet dhe televizionet. Zonja dhe zotri, u përshëndes, por i takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt. Është ky Ditari orës 13, ku pas pak do të merrni raportime dhe informacione nga detajet që vijnë pikërisht nga ngjarjet e minutave të fundit në vend, rajon dhe botë si këto. Giganti amerikan Boeing pezullon përkohësisht prodhimin e avionëve 737 Max të përfshirë në 2 aksidente tragjike. Analistët parashikojnë se vendimi do të ketë pasoja të rënda për ekonominë e Shteteve të Bashkuara. Hiti i Krishtlindjeve, All I Want for Christmas i Mariah Careyt kryeson për herë të parë klasifikimet muzikore 25 vjet pas publikimit. Më në fund ja dolëm, shkruajti në Twitter këngëtarja Carey. Të nderuar shikues, me agjendën e aktualitetit e nisim këtë hapësirë informative. Ditën e sotme shoqëria civile, ajo e cila ka organizuar një tjetër tryezë për reformën zgjedhore. Do ta kemi në komunikim të drejtë për drejtë gazetaren tonë Elona Gjylmi, e cila e ka ndjekur ecurinë e diskutimit mbi reformën zgjedhore edhe sot. Elona, mirë se vjen. Komisioni i dieshëm i reformës zgjedhore është pasuar sot nga një tryezë tjetër e radhës, kësaj radhe nga shoqëria civile. Çfarë u propozua konkretisht sot? Në këtë tryezë, Alba, ndryshe nga një ditë më parë ku opozita nuk ishte, ajo mori pjesë dhe foli se si nënkuptonte ajo reformën zgjedhore dhe konkretisht ndryshimin e sistemit. Dhe pikërisht tek ndryshimi i sistemit e vuri theksin dhe shoqëria civile, u dhan propozime konkrete nga ish kryetarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo dhe eksponentë që janë shfaqurishtas në skenën politike, siç është dhe Nisma Thurje, dhe varianti që u propozua më shpesh ishte ai një proporcionali kombëtar me lista të hapura, dhe duket se ky variant ka përkrajen dhe të opozitës parlamentare që do ta përcjellë në Komisionin e Reformës Elektorale që do të mblidhet javën e ardhshme. Ndërkohë, Elona, dje ka bojkotuar takimin pikërisht opozita parlamentare. A e kemi mësuar dot çfarë ka mërzitur Rudina Ajdarin dhe Ralph Gjonin në të vërtetë? Nga aq sa ne mundëm të kontaktojmë më herët, por dhe nga deklaratat e tyre, ata nuk janë konform mënyrës se si maggjoranca po punon me ekspertët, konkretisht edhe për formulën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili më herët, rreth një muaj më parë, ishte propozuar se do të ndahej në 3 nivele dhe të kishte një komisioner të vetëm në krye. Opozita nuk është dakord, por dhe përqasjen e maggjorancës ndaj sistemit. Madje zonja Hajdari në prononcimin para mediave tha se ekziston një pakt i fshehtë, një marrëveshje e fshehtë midis opozitës jashtë parlamentit dhe maggjorancës në kuvend, dhe gjithçka po bëhet nëpërmjet ekspertëve që sillin drafte të pa dakordsuara prej opozitës në parlament dhe që mund të votohen në mënyrë të njëanshme. Por unë të ftoj të ndiqni prononcimin e zonjës Hajdari dhe zotit Ralph Gjoni para pak minutash. Ka ardhur koha që ne të ndajmë sharpin nga sheqeri dhe, siç thonë amerikanët, të vendosim parat atje ku kemi gojen. Dhe ka ardhur ora e të vërtetës, siç ne e prisnim disa muaj më përpara. Ne kemi bërë përpjekjet maksimale për të hapur debatin e madh kombëtar për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ky duhet ishte debati sipas pikës 2 të objektit të komisionit posaçëm për reformën zgjedhore, objekt të cilin Partia Socialiste po injoron.
Asnjë parti politike nuk ka sjellë qoftë edhe një propozim konkret për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Flasin, por nuk bëjnë. Kështu që unë mendoj që ka ardhur koha që ne të jemi më të qartë dhe të jemi më konkret në gjirjen e këtij komisioni. Që do të thotë konkretisht, që do të thotë, jo, nuk është bojkot. Ne nuk besojmë në bojkot, prandaj jemi në parlament. Por ka ardhur koha që t'i qartësojmë gjërat për sa i përket procedurave të zhvillimit të seancave të këtij komisioni. Ne nuk mund ta fillojmë trajtimin e çështjeve duke marrë nga bishti, po duhet fillojmë nga koka. Nuk mundet që të vinë drafte të parapërgatitura si një lugë çorbe që na ushqehet dhe ne nuk jemi atje mbushës karrigesh për fasadat e Partisë Socialiste. Nga marrëveshja e 2008-s, pra që ka ndodhur me dyer të mbyllura dhe më pas ka ardhur në parlament dhe është ndryshuar kushtetuta. Dhe çfarë po kërkojmë ne sot? Ne po kërkojmë të zhbëjmë atë marrëveshje dhe ta bëjmë me një lloj procesi që i rikthen integriteti këtij procesi zgjedhor. Pra nuk bëhet për pushtetin e disa njerëzve, por bëhet pikërisht sepse ne duam që njerëzit të ndjehen të përfaqësuar. Akoma po tentohet një gjë e tillë, pra që të ketë një marrëveshje prapa dyerve dhe nuk duhet të ndodhë kjo në asnjë lloj mënyre. Nëse aktorët relevant kanë dëshirë të bëjnë marrëveshje me njëri tjetrin dhe do t'i bëjnë ato me dyer të mbyllura, ata do vazhdojnë të humbin besimin te qytetarët shqiptar. Ne jemi gati të ulemi me ta, të diskutojmë hapur dhe më pas të përfshijmë të gjithë institucionet relevante për të arritur një produkt gjithëpërfshirës, të gjithë pranuar, që në fund qytetari i Shqipërisë të fitojë dhe jo politika. Elona, ndërkohë një tjetër element që bie në sy nga tryeza e sotme, e cila është organizuar nga një fondacion i majtë si Friedrich Ebert, nuk ishte bashkëkryetari socialist i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Zoti Gjiknuri, si mund ta lexojë mungesën e tij? Opozita e lexon si një bojkot ndaj ndërkombëtarëve, pasi në tryezë ishin dhe ambasadorë, ishte ambasadori gjerman dhe ambasadori zvicerian, të cilët ne tentuam t'i pyesim pikërisht për reformën, por nuk pranuan të prononcohen. Pra, kjo është arsye se si e lexon opozita, por megjithatë ajo që është e sigurt është se do të kemi mbledhjet e tjera të Komisionit të Reformës brenda javës dhe gjithçka do të jetë e qartë dhe do të shihet nëse palët janë drejt një bojkoti të mundshëm dhe reforma jo vetëm që nuk do të jetë e mbyllur brenda dhjetorit siç kërkuan ndërkombëtarët apo dhe vetë kryeministri Rama, apo do të shtyhet shumë kohë. Elona, unë të falenderoj për të gjitha detajet që solle edhe nga tryeza e sotme. Ndërkohë, komisionerja për të drejtat e njeriut të Këshillit të Europës, Dunja Mijatović, u shpreh thellësisht e shqetësuar në lidhje me paketën antishpifje për të cilën thotë se ka nevojë urgjente për përmirësim. Disa dispozita në të vërtetë nuk janë në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe europiane për të drejtat e njeriut që mbrojnë lirinë e shprehjes dhe lirinë e medjave. Unë jam veçanërisht e shqetësuar që kompetencat diskrecionale që u janë dhënë organeve rregullatore, mundësia e vendosjes së gjobave të tepruara dhe bllokimi i faqeve të internetit të medjave pa një vendim gjyqësor, si dhe futja e rregullimit shtetëror të medjave në internet, mund të sjellin një goditje të fortë për lirinë e shprehjes dhe lirinë e medjave në vend, thekson ajo përmes një reagimi. Komisionerja e Këshillit të Europës shton se është me rëndësi të madhe të sigurohet që interneti të mbetet një forum i hapur dhe publik dhe ku mbizotron vetë rregullimi nga media, përfshirë mediat online. Dunja Mijatović e mbyll reagimin duke i kërkuar parlamentit që të rishikojë draftet aktuale dhe t'i ofrojë ato me praktikën e gjykatës europiane të drejtave njeriut, si dhe me standardet e Këshillit të Europës. Por mbrëm pak para mesnate dhe Komisioni i Medias i miratoi me disa ndryshime paketën antishpifje duke e kaluar për në seancë plenare të së mërkurës. Në draftin final u pranua që gjobat të jenë proporcionale sipas llojit të medias, si dhe ankimimi tek bordi Amas dhe në gjykat. Por media gjithsesi do ta paguajë gjobën para se të shprehet gjykata. Pavarësisht debateve, kjo pikë u miratua sipas argumentave të qeverisë. Ndërsa kryetarja e LSI-s, Monika Kryemadhi, ka deklaruar se me këtë paketë ligjore, kryeministri Rama kërkon të mbyll gojen e medias duke cënuar dhe lirinë e saj. I gjithë opinionin ndërkombëtar tashmë është shprehur qartë, OSBE dhe Këshilli i Europës. Pra nga një paketë antishpifje
e cila trumpetohet nga Edi Rama dhe falangat e tij, nuk mbetet gjë tjetër vetëm të cilësohet si pakenta anti-shpreje. Edi Rama tashmë është vendosur haptas kundër Europës. Ai tashmë po cënon dhe është në kundërshtim flagrant me direktivën europiane për lirinë dhe rregullimin e mediave. Ky është një fakt tjetër i pakundërshtueshëm që tregon se agenda e Edi Ramës prej kohësh është një agendë anti-europiane dhe anti-shqiptare. Të arrestuarit nga policia e Durrësit, të dyshuar si përgjegjës për pasojat që shkaktoi tërmeti i 26 nëntorit, dalin sot para gjykatës për vlerësimin e masave të ndalimit. Prokuroria e Durrësit u ngarkoi përgjegjësi penale 17 personave zyrtar lokal, inxhinier dhe ndërtues informal për 23 viktimat që shkaktoi tërmeti i datës 26 në qytetin bregdetar. Sipas prokurorisë, në role të ndryshme ata kanë konsumuar veprat e vrasjes në rrethana cilësuese, ndërtimit pa leje dhe shpërdorimit të detyrës. Ndërkohë, në pritje të vendimit të gjykatës në Durrës, kemi gazetaren tonë Elitiona Doko, e cila do të na azhornojë mbi atë që po ndodh aktualisht në gjykatë. Elitiona, mirë se vjen. Trupi gjykues jep vlerësim të masave të sigurisë për të arrestuarit, por cilat janë disa nga shkeljet e evidentuara deri tani sipas akuzës në ndërtesa të cilat janë shembur dhe cilat janë zhvillimet konkretisht që vijnë lidhur me këto akuza për të pandehurit sot? Prej rreth 120 minutash në gjykatën e shkallës parë në Durrës vijon seanca në ngarkim të 9 të pandehurve të cilët u arrestuan 2 ditë më parë nga policia e Durrësit me akuzën e shpërdorimit të detyrës, vrasjes në rrethana cilësuese dhe falsifikimit të dokumentave. Ndaj të 9 shtetasve prokuroria dhe vetë organi i akuzës po lexon dhe po sjell të gjitha provat e sekuestruara dhe të siguruara nga ana e saj, për të cilët pretendohet që 9 shtetasit e arrestuar në bashkëpunim edhe me persona të tjerë të shpallur në kërkim nga kjo e fundit, kanë shkaktuar jo vetëm shëmbjen e objekteve të cilat u rrëzuan në 26 nëntor nga tërmeti i fuqishëm, por kanë ndikuar drejt për së drejti ose në mënyrë të tërthor dhe në humbjen e jetës së 23 personave në qytetin e Durrësit. Ndërkohë, nga ana e personave të cilët aktualisht janë në stadin e të pandehurit, nuk është pranuar asnjë prej akuzave të ngritura në ngarkim të tyre, ndërkohë që 2 prej 9 arrestuarve po përfaqësohen në seancën e sotme nëpërmjet avokatëve të tyre, pasi ndodhen njëri në spitalin e traumës në Tiranë dhe tjetri në repartin e ortopedisë në qytetin në spitalin e Durrësit. Në tilla kushte vijon mes debatesh, duhet theksuar edhe në momentet që flasim, seanca maraton e nisur prej orës 11 të mëngjesit të sotëm dhe për cilën pritet të caktohet masa ose vlerësimi i masës sigurisë ndaj tyre, ndërkohë që ndaj personave të tjerë vijon edhe procesi për arrestimin dhe vënien përpara përgjegjësisë së tyre. Nga dhënat e deritanishme, këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë shpërdoruar detyrën, por njëkohësisht kanë falsifikuar dokumentet. Paktën këto janë pretendimet e deritanishme të organit të akuzës të ngritur në drejtim të personave të ndaluar deri në momentet që flasim. Hetimet vazhdojnë nga organi i akuzës, por jo vetëm, pasi sipas tyre shtrirja është edhe më e gjerë ndaj zyrtar të cilët në funksione të ndryshme, qoftë në drejtimin e aluiznit apo të hipotekës dhe specialistë të cilët kanë qenë në terren për verifikimin e vlefshmërisë ose jo të objekteve të cilët janë shembur në 26 nëntor, këta të fundit duket dhe pretendohet që të kenë shpërdoruar detyrën edhe funksionin e tyre publik. Ndërkohë që mes të arrestuarve ka dhe persona të cilët kanë qenë në funksione të ndryshme si ajo e studieve ligjore, të cilat bënin kryesisht planet e rilevimit apo ato të topografisë, janë pjesë e procedurës qoftë për procesin e legalizimit apo dhe hipotekimin e pronave në fjalë. Elitiona, unë të falenderoj për të gjitha detajet që solle, varësisht zhvillimeve atje, do të kemi komunikime të tjera të drejt për drejta bashkë. Ndërkohë, ne të nderuar shikues, në studion e Ditarit jemi rikthyer me zonjën Eglantina Gjermeni nga Partia Socialiste. Mirë se vini. Mirë se u gjeta, faleminderit. Zonjë Gjermeni, në këto ditë fatkeqësisë natyrore ju kemi parë në terren, pranë të prekurve, në zonat e prekura nga tërmeti, ndërkohë sot ju kemi në studio për diskutuar për kërkesën tuaj tashmë edhe legjitime për ta vazhduar gjendjen e emergjencës deri në 31 mars. Pse u pa e arsyeshme të kërkohej kjo? Mendoj që situata vazhdon të jetë goxha komplekse dhe ka nevojë për një vëmendje të veçantë. Besoj që fakti që grupet e ekspertëve janë akoma në terren
për të vlerësuar dëmet dhe e gjithë puna është intensive në të gjitha nivelet, qoftë për sa i përket vlerësimit të dëmit, qoftë për sa i përket ofrimit të kujdesit shëndetësor apo psikosocial, qoftë për sa i përket ofrimit të banesave apo me plotësimit me bonus qiraje të qytetarëve, është një proces i cili kërkon intensitet dhe vëmendje maksimale dhe shpresoj dhe besoj që zgjatja e këtij afati do të vazhdoj këto përpjekje intensive deri në këtë periudhë për ta të i kaluar këtë situatë edhe për të hyrë gradualisht në procesin e rindërtimit. Kjo nuk do të thotë që tani element të procesit të rindërtimit nuk kanë filluar, po unë besoj që kompleksiteti i situatës, problematika që ndeshim në terren, kërkon vëmendje maksimale nga të gjithë aktorët. Që Gjermeni, ju besoni se shtyrja e afatit për emergjencën ndoshta do t'i japë mundësi që shtetit qeverisë që t'i përgjigjet sa më mirë kushteve dhe kërkesave aktuale në terren. Por ju a besoni se po ecët me hapat e duhur në këto momente të fatkeqësisë natyrore, apo i përgjigjemi si duhet atyre njerëzve që i keni parë dhe prekur në rrugë, situatave ku ata ndodhen, nevojave që ata sot kanë? Ajo që duhet të them është që kompleksiteti i nevojave dhe vështirësitë e kësaj situate janë shumë të mëdha. Domethënë sfidat me cilat përballen të gjithë aktorët që janë të angazhuar në këtë situatë janë shumë komplekse dhe nevojat e qytetarëve janë shumë diverse, pra të ndryshme në varësi nga ku banojnë, në varësi nga problemet që kanë pasur me banesa, në varësi të kujdesit shëndetësor apo të problematikave që kanë me shëndetin apo për kujdesjes që ka nevojë nga ana psikosociale, kështu që ajo që dua të them me siguri është që vëmendja dhe angazhimi është maksimal, por sigurisht përballë nevojave që janë shumë herë më të mëdha, mbase nuk kemi mundur që t'i plotësojmë të gjitha nevojat, por bëjmë maksimumin për të qenë pranë qytetarëve, për të plotësuar nevojat më imediate dhe gradualisht për të kaluar nga njëra fazë, siç thashë, emergjencës theksuar, gradualisht për t'i futur në rrjedhën e jetës së zakonshme. Ky është një proces që do të zgjasë. Ne vërtet fizikisht mund t'i sigurojmë banorëve edhe banesa duke i dhënë bonus qiraje dhe duke i garantuar që do të vazhdojnë të qëndrojnë aty dhe duke i premtuar dhe angazhuar maksimalisht qeveria që do të ndërtojnë banesat brenda vitit që vjen. Po psikologjikisht kjo është diçka që kërkon kohë edhe të kuptohet edhe të realisht të ndjehet nga qytetarët, se pasiguria dhe paniku dhe fakti që realisht i është shëmbur shtëpia ose i është dëmtuar rënd, sikur ka shëmbur botën para tyre, dhe sigurisht që kjo është një periudhë që do të ketë nevojë për përkujdesje intensive për një kohë relativisht të gjatë. Tashmë të gjithë e dim që një sfidë, por edhe prioritet është faza e rindërtimit, e cila duhet nisë sa më shpejt jetë e mundur. Ju keni shërbyer edhe si ministre e zhvillimit urban, një ministri që sot nuk është, megjithatë keni një ide të përgjithshme në këtë drejtim. Si besoni se duhet jetë prioriteti ose çfarë duhet i parapri projekt ligjit për rindërtimin edhe kësaj faze shumë të rëndësishme për këto zona dhe këta njerëz? Besoj që tërmeti përveç fakti që ishte një tërmet me përmasa të jashtëzakonshme dhe tragjik, se vërtet humbën jetën shumë qytetarë, u dëmtuan shumë tjerë dhe një lloj traume kolektive në fakt në gjithë shoqërinë shqiptare, të gjithë u tronditëm. Besoj është edhe një moment për të reflektuar që çfarë kemi bërë mirë, çfarë nuk kemi bërë mirë, ku duhet kushtojmë më tepër vëmendje dhe çfarë duhet përmirësojmë në punën tonë. Flas në të gjitha nivelet, në nivel vendor, në nivelin e emergjencave civile, në nivel parlamenti, qeverie, shoqërie në përgjithësi. Krejtësisht e vërtet, si u rezulton zoja Gjermeni, ku janë bërë gabimet më të mëdha? Unë mendoj që sigurisht në të gjitha fushat kemi nevojë për përmirësim, po kur flasim për pjesën e zhvillimit urban, meqense juve ma përmendët standardet e ndërtimit, është një proces i cili
duhet parë dhe monitoruar me më shumë kujdes që nga momenti që jepen lejet e ndërtimit edhe më pas kur zhvillohen, ndërkohë që për të qenë godinat më rezistente ndaj lëkundjeve sismike, dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm, të gjithë elementet duke dëgjuar në fakt ekspertët e fushës dhe duke marrë modelet më të mira të vendeve të cilat janë përballur me të tilla sfida, mendoj do të ishte mënyra më e mirë për të parandaluar çfarë do lloj reagimi tjetër. Ajo është një katastrofë natyrore, unë e kuptoj dhe besoj të gjithë jemi të ndërgjegjshëm për këtë. Puna është se si dora e njeriut, ne vetë të gjithë mund të parandalojmë apo të minimizojmë dëmet duke qenë më të përgatitur ndaj këtyre sfidave apo katastrofave. Shpresoj dhe uroj me Zotin që mos ndodhin më, po gjithsesi duhet jemi më mirë të përgatitur. A besoni se do t'ja dilni ta përkthini idenë e këtij reflektimi për cilën sot po flasin gjithë në punë praktike, sidomos për ndërtimin e zonave? Puna ka filluar dhe fakti që njësitë vendore, qeveria në bashkëpunim me to kanë identifikuar zona ku do të ndërtohet. Edhe në qarkun e Durrësit që unë përfaqësoj, sidomos në Bashkinë e Krujës, në Thoman, është gjetur vendi ku ndërtohet në Fushkruj, gjithashtu shpresoj së shpejti dhe në Krujë për të dhënë sinjalin që rindërtimi ka filluar, për të ngjallur shpresën qytetarëve, por dhe realisht për të plotësuar angazhimin që kemi dhënë, duke ju përgjigjur nevojave qytetarëve dhe duke i siguruar atë që kanë më të shtrenjtë. Ndoshta edhe për t'i garantuar zonja Gjermeni se do të ndërtohet ku duhet dhe si duhet tashmë. Po, gjithashtu, edhe nëse vërtet, siç thonë ekspertët, të cilët i kanë ndjekur për sa i përket përmirësimeve ligjore të mundshme, qoftë në kuadrin e ligjit për ndërtimet apo në çështje të tjera që lidhen me këtë pjesën e zhvillimit urban në tërësi, besoj që jemi më se të hapur për të mirëpritur edhe madje për të qenë proaktiv, për të kontribuar në mënyrë maksimale për të përmirësuar legjislacionin, po edhe për të forcuar më shumë monitorimin e këtij kuadri ligjor. Kështu që besoj dhe shpresoj shumë që gjithë ky proces të jetë edhe një reflektim dhe një përvojë e cila na përmirëson gjithçka bëjmë në të ardhmen. Ju jeni pjesë aktive e politikës, megjithatë puna juaj vazhdimisht është ngushtë e lidhur me rezultatet në drejtësi. Tashmë drejtësia ka filluar të vërë dorë mbi ata që sot quhen përgjegjësit. Ju si e shihni këtë vimësi? Si duhet të jetë drejtësia sot dhe tutje në raport me ta? A duhet t'japim disa shembuj edhe për garanci, edhe për reflektim, edhe për të ardhmen? Unë besoj që drejtësia duhet ta bëj rolin e saj, ta kishte bërë dhe të vazhdoj ta bëj në vazhdimsi, sepse të gjithë shpresojmë dhe besojmë që gjithë për më tepër procesi reformës drejtësi dhe drejtësia në tërësi është sistemi të cilin ne duam, edhe duam që drejtësia të jetë për të gjithë, të kenë akses të gjithë edhe të jetë një drejtësi reale. Besoj me këto që juve sapo thatë edhe me ndalimet e kohëve të fundit edhe me marrjen e masave dhe gjithë procesi që prokuroria ka filluar, është përgjigja e duhur për të gjithë ata që kanë shpërdoruar detyrën apo nuk e kanë bërë atë si duhet, jo thjesht për të reflektuar edhe për të nxjerrë një mësim, po për të vendosur një standard, duke theksuar që nëse flasim për standardet të ndërtimit, të cilat në fakt në Ministrinë e Zhvillimit Urban një pjesë të mirë të tyre gjatë kohës që kemi punuar, i kemi miratuar. Qoftë standarde ndërtimi, qoftë eurokode të cilat i kemi përkthyer nga Bashkimi Evropian dhe janë kthyer, ndërkohë që kanë ngelur tashmë puna për të bërë anekset e tyre dhe për të qenë pjesë e kuadrit ligjor. Ishte një proces që kishte filluar në Ministrinë e Zhvillimit Urban. Eurokodet e shumë përfolura në këto ditë, për cilat shpesh thuaj se kanë ngel pegën i përkthimeve dhe jo vetëm, që do të ishte fatkeqësi nëse po. Jo, janë përkthyer. Edhe pjesa është që në momentin këtë din padyshim më mirë edhe mund të flasin ekspertët, po anekset e tyre të cilat kanë nevojë për studime dhe kontekstin real
të shoqërisë shqiptare për të bërë pjesë e legjislacionit është pjesa apo sfida e radhës. Gjitha këto ishin procese alarmi edhe nga personalitetet edhe për të realizuar, edhe për ta vazhduar atë proces në fakt. Sigurisht, nga ana tjetër, për tek kësaj faze kur jemi tek e drejta dhe drejtësia, a ju duken të drejta propozimet tuaja nga ana e qeverisë për paketën antishpifje e cila tashmë ka bërë zhurmën e ditëve të fundit pas tërmetit? Është vërtet që është një nga projekt ligjet ai për mediat audiovizive, një nga projekt ligjet që kanë gjallë goxha debate dhe pavarësisht situatës dhe ngarkesës jam munduar ta ndjek pjesë dhe kam qenë pjesë në fakt në Komisionin Veprimtarive Prodhuese që edhe dje mbasdite diskutuam, pavarësisht se ne jemi komision që ishim për dhënie mendimi dhe kemi parë kryesisht lidhjen me AKEP-in, me komunikimet elektronike. Ajo që duhet të theksoj se projekt ligji është diskutuar mbrëm dhe është miratuar nga Komisioni Medias deri në orët e vona. Varianti final që do diskutohet nesër në seancë parlamentare, besoj që ka pësuar goxha përmirësime nga varianti i parë, duke marrë në konsiderat pjesën më të madhe të sugjerimeve dhe nga OSBE-ja, edhe nga grupe të tjera interesi, në fakt, duke përfshirë në rolin që ka AMA edhe komunikimin elektronik. Fakti që deri tani ligji i mediave audiovizive ka mbuluar kryesisht mediat elektronike, mediat vizive, ndërkohë që flasim për përfshirjen e mediave elektronike, zgjerohet fusha e veprimtarisë dhe pjesa e ankesave, situash nga Këshilli i Ankesave i jepet një funksion dhe një përgjegjësi më e madhe, duke parandaluar problematika të tilla që lidhen me përmbajtje, siç bëhet fjalë pornografi e fëmijëve apo bëhet fjalë për rrezikun e sigurisë kombëtare apo rrezikun e terrorizmit. Besoj janë fusha të ndjeshme dhe nga kolegët që kanë punuar më afër me projekt ligjin kam ndjekur procesin duke theksuar që janë marrë modele të vendeve më të zhvilluara dhe realisht çfarë është bërë në mediat vizive tashmë zgjerohet si thua spektri i AMës edhe në komunikimet elektronike, duke ju përgjigjur në fakt zhvillimit teknologjisë edhe informacioneve që dalin në këto portalet online apo në media. Për te pikave që ju përmendët dhe përbëj një rrezikshmëri të ditëve tona, shqetësimi kryesor është cenzura. Ju më thoni se ka pasur një konsulencë me OSBE-n, megjithatë tashmë është tërhequr veshi nga faktori ndërkombëtar. Na thanë se rrezikoni kryesimin e OSBE-s. Këshilli Evropian ka sjellë 8 rekomandime pas asaj të miratuar mbrëm dhe komisionerja për të drejtat e njeriut thotë përmirësime urgjente. A do duhet ketë një reflektim serioz në këtë rast? Unë mendoj që është bërë goxha reflektim. Nuk e kam parë variant final që është miratuar mbrëm vonë, në fakt, por nga sa kam ndjekur deri dje mbasdite, një pjesë e mirë, edhe nga mbledhja e Komisionit të Ligjeve, dhe raporti që pash, një pjesë e mirë e sugjerimit të OSBE-s janë përfshirë. Po. Sa Gjermani, unë ju falenderoj që ishit sot në studio. Edhe unë ju falenderoj. Nderuar shikues, vetëm pas pak në ekranin e A2 do të ndiqni bisedimet për koalicionin bashkëqeverisës në Kosovë kanë ngecur, ndërsa LDK siguroi edhe një herë se nuk heq dorë nga posti i presidentit. Isa Mustafa tha se kjo është një çështje parimore për partinë e tij dhe garanton barazinë në ndarjen e posteve në koalicionin me vetëvendosjen. Për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në Kosovë, do të jemi pas pak në studio me zonjën Alma Lamaj. Giganti Amerikan Boeing pezullon përkohësisht prodhimin e avionëve 737 MAX të përfshirë në 2 aksidente tragjike. Analistët parashikojnë se vendimi do të ketë pasoja të rënda për ekonominë e Shteteve të Bashkuara. Vetëm pak sekonda publicitet dhe rikthehemi sërish bashkë. Tek informacionet nga aktualiteti do të mbetemi, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi bëri pikëzimin dhe renditjen përfundimtare të kandidatëve për pozicionin e kreut të inspektorit të lartë të drejtësisë, institucioni që do të hetojë disiplinisht gjyqtarët dhe prokurorët. Vlerësimi më i lartë nga Këshilli, ai me 89.6 pikë, ishte për kandidatin Artur Metani. Pas tij në rang zbritës ishin kandidatët Sokol Stojani, Joana Asimi,
Eris Hysi dhe Lindita Troja, pas miratimit të renditjes përfundimtare, KED do të përcjell listën në kuvent për zgjedhjen e kreut të tij. Tashmë zhvendosemi me informacione në Kosovë. Bisedimet për koalicionin bashkëqeverisës kanë ngecur, ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës siguroi edhe një herë se nuk heq dorë nga posti i presidentit. Isa Mustafa tha se kjo është një çështje parimore për partinë e tij dhe garanton barazinë në ndarjen e posteve në koalicionin me vetëvendosjen. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk heq dorë nga posti i presidentit. Kreu i kësaj force politike Isa Mustafa zhvilloi një konsultim të brendshëm me të gjithë kryetarët e degëve, ndërsa bëri me dije se për një marrëveshje të mirë për bashkëqeverisje me lëvizjen vetvendosje, duhet të hiqen të gjitha hijet e dyshimit mes palëve. Çështja e presidentit mendojmë që është çështje parimore, themi çështje e një ekvivalencë e cila duhet krijohet mes dy partnerëve, dhe po ashtu është çështje e mirëbesimit ndërmjet nesh në mënyrë që edhe ndarja e pozitave të bëhet e tillë që asnjë palë mos delë super e fuqishme nga ky koalicion. Ai saktësoi edhe një herë se posti i presidentit nuk është një kërkesë personale, por bëhet fjalë për barazinë në ndarjen e përgjegjësive. Ajo që ne në LDK vlerësojmë që është themelore, është që ne ta shtojmë mirëbesimin dhe respektin reciprok, dhe se ne si partner të ardhshëm domosdoshmërisht duhet të jemi nëse kemi besim njëra palë tjetrën, nëse ky besim mungon atëherë jo vetëm që do të kemi problem në lidhjen e marrëveshjes koalicionit, por këto probleme do të shpërfaqen edhe më vonë me qeverisjen e vendit. Mustafa u shpreh i bindur se do të gjendet një zgjidhje me lëvizjen vetvendosje dhe bëri me dije se LDK është e gatshme ta votojë Albin Kurtin si kryeministër të Kosovës. Ndërkohë, konstituimi i kuvendit të ri do të bëhet me 24 dhjetor. Diskutimin për negociatat e mbetura pothuaj pezull prej 2 muajsh në Kosovë dhe jo vetëm, diskutojmë edhe në studion e Ditarit me zonjën Alma Lama, ish ambasadore e Kosovës në Itali. Mirë se erdhët. Mirë si ju gjeta. Zonja Lama, një situatë e mbetur pezull, patëm një rezultat të zgjedhjesh për 24 orë që befasoi të gjithë, madje i tronditi për nga rregullësia e opinionit publik, megjithatë tashmë palët duket se kanë ngecur aty tek rezultatet dhe është presidenti, posti i tij që po i mban ato të barazlarguara nga njëra tjetra. Si e shihni ju situatën sot objektivisht nga jashtë? Padyshim që për dikë që ka ndjekur prej pas luftës të gjitha zgjedhjet në Kosovë e shikon si një zhvillim që përsërit vetveten pas çdo palë zgjedhjesh ku më shumë tensione ka pas zgjedhjeve për krijimin e koalicioneve sesa përpara zgjedhjeve ose gjatë procesit zgjedhor. Kjo lidhet me faktin që skena politike në Kosovë është shumë e thyer, ka shumë parti politike dhe fituesit dhe humbësit nuk janë asnjëherë as fitues as humbës, sepse siç e thash ka shumë parti politike. Ajo çfarë po ndodh aktualisht në lidhje me bisedimet ndërmjet vetvendosjes dhe lidhjes demokratike ka të vetme në risi, sepse njëra nga këto dy subjekte politike, vetvendosja, ka përjashtuar të gjithë palët e tjera, jo sot, por në vazhdimsi, nga një formule, një koalicioni të mundshëm dhe të vetmin partner të mundshëm e ka Lidhjen Demokratike të Kosovës. Mirë po është e qartë se ka një klim të madhe mosbesimi, e cila shihet si në reagimet publike, ashtu si kurse edhe në negociatat të cilat vazhdojnë. Përsa i përket postit të presidentit, kjo ka ndodhur në të gjitha rastet kur është zgjedhur posti i presidentit, sidomos në raport me Lidhjen Demokratike, dy subjektet zakonisht që kanë bërë pra koalicionin janë marrë vesh njëri post, pra posti i kryeministrit, i cili është shumë i rëndësishëm për nga kompetencat, t'i takojë njërës palë dhe presidenti palës tjetër, edhe pse presidenti zgjidhet me një numër shumë të madh votash. Zonja Lama, megjithatë, a e ka vetvendosja luksin sot të luajë me elementin përjashtues? Absolutisht nuk e ka luksin dhe sa më shpejt që e kupton, aq më mirë është për të, sepse vetvendosja ka vetëm 28 deputet, 29 deputet, pra një deputet më shumë se sa Lidhja Demokratike e Kosovës dhe këto dy subjekte së bashku nuk e bëjnë as shumicën e thjesht, që është 61 deputet në kuvendin e Kosovës, pa minoritetet. Në Kosovë janë 20 vende të rezervuara për minoritetet dhe ata janë të detyruar të marrin në koalicion, pra sepse numrat nuk janë. Sepse kjo është formule?
Kjo është formula, kështu që nuk është asgjë e garantuar edhe në raport me ta dhe edhe në raport me zgjedhjen e presidentit. E ndërkohë që kjo lufta e madhe bëhet pikërisht për postën e presidentit, është zoti Thaçi që shërben ende në detyrë. Deri kur dhe sa kohë kanë palë që të arrijë një dakordancë? Nuk e dim, vetëm posti i presidentit është pezull mes dy partive politike? Në bazë të informatave të cilat kanë publikuar mediat dhe vetë protagonistët pra që marrin pjesë në bisedime, është më shumë çështje e një lloj baraspeshimi që ndodh ndërmjet dy subjekteve politike, të cilat janë pak a shumë në një nivel për sa i përket rezultateve zgjedhore dhe siç e tham se ka asnjëra luksin që të thotë ose të përjashtoj me kushte palën tjetër. Padyshim, ka një mundësi që pasi partia fituese pra presidenti të japë mandatin, formalisht, sepse mandatin e kanë dhënë votuesit, të japë mandatin për krijimin e qeverisë, ka fatë kushtetuese që në rast se qeveria nuk krijohet për 15 ditë, pastaj edhe një herë i jepet mandati qeverisë, partisë fituese, dhe nëse edhe herën e dytë nuk e krijon dot qeverinë, atëherë shkohet në zgjedhje të parakohshme. Duke parë rrethanat aktuale, ju më thatë se është një skenar që përsërit vetveten kur flasim për realitetin politik të Kosovës. Cili është rreziku më i madh i këtij momenti? Po nuk mund të flas për rrezik, unë i shoh si procese demokratike të zakonshme në një vend i cili nuk ka demokraci të konsoliduar, por përpjekjet për koalicion, ju i keni parë edhe në vende tërësisht demokratike, zhvillohen, ndodhin, më kujtohet herën e fundit Gjermania, nuk e di ka kaluar shumë muaj derisa dy partitë rivale u bën bashkë dhe konkorduan programet, ndërkohë rasti më ekstrem, me sa mbaj mend, ka qenë në Belgjik, ku për 2 vjet nuk ka është mundur të bëhet koalicioni. Por cili është ndryshimi me vendet demokratike? Kosova është një vend në tranzicion, një vend me shumë probleme, me probleme të sundimit të ligjit, një problem me konflikte të hapura në rajon dhe absolutisht nuk e ka luksin që të funksionojë në mungesë të qeverisë. Për më tepër që qeveria e më përparshme ka bërë abuzime të jashtëzakonshme me pushtetin, të cilat besoj që janë raportuar në mënyrë të vazhdueshme dhe vazhdon t'i bëj. Pra nuk është e njëjta gjë si një vend me demokraci të konsoliduar, me institucione të konsoliduara, të kaloj kohë duke zhvilluar negociata për formimin e qeverisë aktuale, pasi institucionet të tjera funksionojnë, administrata funksionon, ndërsa në Kosovë kemi një administratë tërësisht të politizuar, për shembull, që presin me sy hapur ditë e natë, domethënë që se çfarë po ndodh, kush e merr pushtetin dhe nuk punohet. Një administratë e cila është thënë se do të ndryshojë tërësisht në strukturë, do të depolitizohet nga palët të cilat do të vinë në pushtet. Unë shpresoj shumë që ndodhi kjo, sepse është abuzuar shumë me administratën, por mendoj që do të jetë një proces jashtëzakonisht i vështirë, sepse ndër të tjera Kosova është një vend i vogël ku secili e njeh njëri tjetrin dhe lidhjet farefisnore, miqësore etj janë aq të fuqishme sa është shumë e vështirë domethënë që të bëhet kjo. Por shpresoj që të ndryshojë sepse është shumë e dëmshme administrata politizuar. Një efekt tjetër shumë negativ që e japin zhvillimi i zgjedhjeve të shpeshta dhe zvarritjet e formimit të koalicionit lidhet me investimet e huaja dhe me atmosferën që krijohet ose perceptimin që krijohet tek investitorët e huaj në raport me Kosovën, sepse vendet tona janë të tilla që investitorët e huaj megjithatë kërkojnë një lloj garancie tek institucionet qeverisëse që do duhet ishte, që lidhet me sigurinë, që lidhet me bashkëpunimin ndërmjet investitorëve dhe vetë qeverisë dhe vetë kam pasur rastin edhe ta shoh për shembull sepse sa kohë që isha ambasadore në Itali u zhvilluan 2 palë zgjedhje pothuajse dhe investitorët me cilët ne bisedonim që shkonin në Kosovë për të investuar prisnin dhe i shikonin edhe lajmet edhe për garancim politike. Pikërisht. Domethënë dhe kishte hezitim. Zonja Lamaj, megjithatë ju më përmendni një produkt problematik që është klima mosbesuese në këtë moment në Kosovë mes të dyja palëve, të cilat do ta ndërtojnë këtë koalicion, le ta themi këtë shtëpi të re për Kosovën, nga ata do të qeveriset. Pse besoni se ka lindur si e tillë? U duk se fillimisht bisedimet paraprake me zotit Kurti dhe zonjës Vjollca njëkohësisht po shkonin mirë. A është kjo, le ta themi, predominanca e palëve të vjetra që po e dëmton këtë proces? Klima e mosbesimit ndërmjet këtyre dy subjekteve politike është krijuar shumë më herët.
që gjatë kohës që Lidhja Demokratike e Kosovës dhe pikërisht zoti Mustafa ishte kryeministër pasi opozita atëhershme përfshirë lëvizjen vetëvendosje ka bërë një opozitë jashtëzakonisht radikale dhe të dhunshme. Ju kujtohet gazi lotësielës, ju kujtohen protestat e dhunshme në rrugë dhe po them që pothuajse asnjë ditë nuk e kanë lënë të qetë të punojë. Megjithëse janë bërë përpjekje për t'i tejkaluar këto rrethana të vështira, mendoj që ato nuk mund të tejkalohen me shkop magjik dhe është evidente që ato ekzistojnë sepse shihet qartë edhe në hedhjet e fjalëve nga një subjekt, domethënë të protagonistëve nga njëri subjekt tek tjetri, që inatet e vjetra vazhdojnë. Dhe mbi gjitha, me sa unë kuptoj dhe shoh, është refuzimi për dominancën e tjetrit. Në një koalicion nuk mund të ketë dominancë, duhet të ketë marrëveshje dhe lëvizja vetëvendosje në këtë aspekt nuk ka shumë eksperiencë, është evidente kjo, sepse me çdo kusht kërkon të imponojë agjendën e vet. Pra, duhet bashkëdrejtim dhe barazi. Sako që varet, barazia vjen në kuadër të numrave që janë në parlament. Sako që varet koalicioni nga ulëse që i ka edhe LDK-ja, atëherë nuk mund të sillesh me prepotencë, siç po ndodh që o do bëni si them unë, ose nuk ka ndryshe. Kjo nuk ndodh në politikë. Megjithatë, ju më thatë se është nevoja për të bërë bashkë. Unë po ju them edhe këtë. Arsyeja pse Kosova ka një skenë të tillë shumë partijake, nuk është rastësisht, është investuar që të bëhet një skenë e tillë për shkak të një gjëje. Kosova ishte një vend që doli nga lufta dhe nevojitej, kështu vlerësoi spaku që negociatat dhe konsensusi, arritja e konsensusit dhe bisedimeve të palëve dhe jo konfrontimi i dy bloqeve që ishin me njëherë pas luftës, pra ato bloku i Partisë Rrugovës dhe bloku i PDK-s, pra partisë që vinë nga lufta, të zbuteshin këto lloj kontraditash dhe në mënyrë të tillë dhe për këtë arsye u nxit krijimi i shumë subjekteve politike në Kosovë dhe jemi këtu ku jemi. Pra, konsensusi në Republikën e Kosovës, në parlament, në qeveri, është jashtëzakonisht i nevojshëm. Pato, është e pamundur. Përfshi këtu edhe elementin e minoriteteve. Është e pamundur të ndërtosh një qeveri pa ta. Domethënë, spaku i ka në vendet e rezervuara. Duket krejtësisht i domosdoshëm edhe për ato që ju i quajtët konflikte të hapura që nuk e lënë rehat politikën e Kosovës. Dhe në këtë rast ju e njihni mirë politikën shqiptare, duke qenë një bishë Shqipëria dhe një nuse në Kosovë, dhe e dini se marrëdhëniet kanë qenë disi të tensionuara edhe për çështjen e mini Schengenit ballkanik. Tashmë Prishtina zyrtare ka kërkuar edhe në kanale zyrtare të ketë një pezullim të këtij procesi, gjë që nuk ka ndodhur. Edhe unë personalisht, pasi bëra një analizova me hollësi se çfarë përfaqëson kjo iniciativë dhe cilat do të mund të ishin rezultatet dhe cili do të mund të ishte koordinimi mes Shqipërisë dhe Kosovës, erdha në përfundimin që kjo iniciativë tani duhet të shtyhet. Për faktin e thjeshtë se qeveria e Kosovës nuk është krijuar ende, pra qeveria e re, dhe qeveria aktuale që është në dorëheqje, është në largim dhe nuk mund të marrë asnjë lloj vendimi të rëndësishëm. Nga ana tjetër, ka pasur dhe një motivacion shtesë nga Kosova, vjen nga Prishtina zyrtare, është mohimi i masakrës së Reçakut nga pala serbe. Tani Kosova ka 1 milion arsye për të refuzuar çfarëdo lloj bashkëpunimi me Serbinë. Kjo duhet të jetë krejtësisht e qartë. Por ama ja kërkon dhe Tiranës ta refuzojë. Dakor, edhe ka të drejtë 1.000.000% ja kërkoj edhe Tiranës, sepse jemi një kombë dhe jemi një popull dhe çfarëdo lloj krimi që ka bërë Serbia në Kosovë dhem një lloj si në Shqipëri si në Kosovë. Përjashtuar familjarët që e kanë ndjerë në lëkurën e tyre. Domethënë kjo duhet të jetë e qartë dhe bashkërëndimi i politikës së jashtme madje edhe më shumë se sa i vetë politikës së jashtme duhet të jetë jo vetëm prioritet, por duhet të jetë realitet. Për sa i përket mini Schengenit, unë e kam analizuar dhe kam parë që shumicën e atyre marrëveshjeve që Tirana dhe Maqedonia e Veriut pretendojnë t'i nënshkruajnë ose i kanë nënshkruar me Serbinë, Prishtina i ka nënshkruar dhe i ka nënshkruar nëpërmjet procesit të marrëveshjeve të cilët janë arritur me ndërmjetësimin e Brukselit. Duhet kemi parasysh që marrëveshjet e arritura në favor apo disfavor të Kosovës në përgjithësi janë orientuar dhe gatuar në mënyrë të tillë që do t'i përshtateshin një bashkëpunimi rajonal dhe më gjerë, sepse dhe vetë Kosova dhe vetë Serbia janë në procesin e integrimit të bashkimit evropian. Kjo do thotë se nuk ka nevojë për një mini Schengen? Unë mendoj që shumicën e marrëveshjeve Kosova me Serbinë, ato marrëveshje që përfiten i ka të nënshkruara, jo vetëm mendoj, po janë marrëveshje të nënshkruara, por kemi një problem madhor. Serbia nuk i zbaton, ose nuk i zbaton tërësisht, ose nuk i zbaton pjesërisht. Dhe në rast se Tirana zyrtare
do të arri të bindë Serbin që ti respektoj ato marrëveshje, do të ishte arritje. Por unë dyshoj shumë që këto marrëveshje, që Serbia do të ndryshoj qëndrim. Do me thënë, a duhet pastaj vjen pyetja, a duhet të marrë pjesë Kosova në këtë summit? Unë mendoj që po, për të parë dhe për të vënë, si me thënë, me shpatulla për muri Serbin, e cila vazhdon të bëj lojra. Me thënë, ky është një proces që mund të marrë për krahjen e vendeve të Bashkimit Evropian, sepse duket sikur është në proces në frymën e Bashkimit Evropian, por Serbia duhet, do me thënë, të hiqet maska edhe në raport me këtë proces. Edhe me Tyreza. Sepse realisht Serbia nuk respekton marrëveshjet që nënshkruan me Kosovën. Zonja Lamaj, unë ju falenderoj që ishit sot këtu dhe për këtë analizë që sollët. Faleminderit edhe ju. 49 gazetarë kanë humbur jetën gjatë këtij viti në të gjithë botën duke i shërbyer fjalës së lirë. Shifra është publikuar nga raporti vjetor i organizatës Reporterët pa kufi që thekson se gjysma e gazetarëve janë vrarë në shtete që nuk janë në luftë. Provohet edhe një herë që të bësh gazetari është shumë e vështirë. Janë 49 gazetarët e vrarë gjatë këtij viti në të gjithë botën, por pavarësisht kësaj, mbetet shifra më e ulët e 16 viteve të fundit. Kjo është bërë ditur nga raporti vjetor i organizatës jo qeveritare Reporterët pa kufi, i publikuar së fundmi. Reporterët kanë humbur jetën duke i shërbyer fjalës së lirë në Siri, Yemen, Afganistan dhe shumë shtete të tjera, bën të ditur organizata me seli në Paris dhe rikujton se gazetaria mbetet një profesion tepër i rrezikshëm. Në 2 dekadat e fundit, mesatarja e reporterëve që humbisnin jetën në punë ishte 80 në vit. Organizata ka vënë theksin tek një dhënë alarmante, ajo e gazetarëve të vrarë në shtetet që janë zyrtarisht në paqe. Vetëm në Meksik numërohen 10 reporterë të vrarë, Amerika Latine me një total prej 14 gazetarësh që humbën jetën këtë vit, thuajse barazon lindjen e mesme që numëron 19 gazetarë të vrarë. Gjithmonë më shumë po shtohen rastet e gazetarëve të vrarë për punën e tyre në shtetet demokratike. Kjo paraqet një sfidë të vërtet për demokracinë. Ndërsa ulet numri i gazetarëve të vrarë, rritet ai atyre që janë të burgosur. Rreth 390 reporterë janë arrestuar dhe ndaluar në 2019, 12% më tepër krahasuar me vitin e kaluar. Rreth gjysma atyre që përfunduan pas hekurave përqendrohen në 3 shtete: Egjipt, Arabi Saudite dhe Kinë. Organizata Reporterët pa kufi ka përfshirë në raportin e saj edhe një tjetër bilanc, atë të atyre që mbahen peng. 57 gazetarë në të gjithë botën janë rrëmbyer dhe pjesa më e madhe e tyre janë në Siri, Yemen, Irak dhe Ukrainë. Giganti amerikan Boeing pezullon përkohësisht prodhimin e avionëve 737 MAX të përfshirë në 2 aksidente tragjike. Analistët thonë se vendimi do të peshojë në ekonominë e Shteteve të Bashkuara. Ndërsa Franca vazhdon të jetë e paralizuar, ndërkohë që aksioni industrial kundër reformës së pensioneve hyn në ditën e 13. Paralelisht me protestën e punonjësve, po shtohet edhe zemrimi i pasagjerëve për bllokimin e transportit hekurëdor në Francë. E me këto tinguj ne kemi arritur në fund të kësaj hapësire informative. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndajemi këtu për sot. Ju vazhdoni që ndroni me informacionin në A2 CNN.